Pothuajse gjysma e të rinjve në shkollat e mesme në Shkodër janë konsumatorë të duhanit, ndërsa ky fenomen, sipas psikologëve, është përhapur edhe tek shkollat 9-vjeçare. Në një aktivitet ndërgjegjësues të organizuar në shkollën e mesme 28 nëntori, në ditën botërore pa duhan, psikologu Fation Taipi tha se mbi 40% e nxënësve janë duhanpirës në bazë të statistikave. Duhanpirja tek gjimnazistët, por faktikisht është një problem që ka filluar edhe tek nxënësit në shkollat 9-vjeçare, është një problem shumë shqetësues për faktin sepse nuk janë të vetëdijshëm për dëmet që shkakton duhani. Në një studim që kena bërë më herët me gjimnazin, kena rreth 30-40% të nxënësve që shprehen që një shok i jemi ose shumica e shokëve të mi janë përdorus të duhanit dhe cigares. Patjetër që është shumë e lartë sepse i takon gjysma e komplet të rive dhe gjimnazistëve që përdorin cigare. Një mesazh dha edhe drejtori rajonal i operatorit të kujdesit shëndetësor në Shkodër, Visar Jetina. Duhani rrugët drejt së keqes është më shumë se sa një paralajmërim. Është një thirrje që ne i bëjmë rinis për me zgjedhë një jetë shëndetshme. I bëjmë thirrje të jetojnë të lirë nga varësitë të cilat dëmtojnë jo vetëm trupin, por edhe mendjen. Josefina Delia, specialiste, tha se një problem i madh janë edhe cigaret elektronike. Së fundmi një problematik shumë e madhe e shoqërisë tonë është përdorimi në masë i cigareve elektronike. Kjo është një formë e re, e cila zakonisht vjen në mitin që është në mitin e gabuar që nuk janë të dëmshme, por në fakt janë shumë më të dëmshme realisht edhe se vetë duhani. Dy nxënësit i kanë thënë stop duhanit. Mesazhi im që do të ishte për pjesën e duhanit është që është një problem shumë shqetësues në këtë ditë të sotme dhe shumë të rinj e konsumojnë duhanin shumë më fëmijë. Pjesa jame që do të thoja ishte që stop duhanit dhe asnjëherë mos ta pini sepse është shumë i dëmshëm për trupin. Ky aktivitet që është bërë sot është bërë për me ndërgjegjësu jo vetëm duhanpirësit që e bëjnë pra dëmin, jo vetëm vetë tyne, por edhe për sa i përket duhanpirjes pasive, që do të thotë dëmi që i bëjnë edhe të tjerëve rreth tyre. 31 maj njihet si dita botërore pa duhan me qëllim për të rritur sensibilizimin për rreziqet që sjell përdorimi i tij, si dhe marrjen e masave për të ulur duhanpirjen. Në botë janë afro 8 milion persona që humbin jetën çdo vit nga duhanpirja, ndërsa në Shqipëri kjo shifër përllogaritet afro 5.000 persona në vit që vdesin si shkak i duhanit.